Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, më shumë se çdo ditë tjetër, voglushët janë në qendër të vëmendjes. Kujdeste për i veçantë është kushtuar sot fëmijëve me aftësi të kufizuara pranë qendrës së zhvillimit rezidencial në Durrës, ku deputet të qarkut të Durrësit dhe përfaqësues të pushtetit vendor ishin pranë tyre për të kthyer këtë ditë në ditë gëzimi. Të veshur bukur dhe plot jetë, këta fëmijë nën kujdesin e punonjësve të qendrës së zhvillimit rezidencial ndan me të pranishmit punët e tyre kreative që ata kanë krijuar çdo ditë, duke bashkëpunuar me njëri tjetrin. Për të falur më shumë dashuri dhe buzëqeshje në këtë ditë, për këta fëmijë të cilët në çdo moment kanë nevojë për përkujdesje maksimale, ishte e pranishme edhe një nga personazhet më të dashur për ta, vet princesha, e shoqëruar edhe nga personazhe të tjerë të filmave të ndryshëm. Fëmijët me aftësi të kufizuara të kësaj qendre dhuruan momente gazmore, emocionuese duke interpretuar, kënduar e recituar dhe duke vallëzuar së bashku. Në këtë atmosferë u përfshin të gjithë, por ato që mbizotruan më shumë ishin cilëtërësia dhe pafajësia e tyre. Në këtë ditë rëndësishme për ta, nuk mungoi edhe përkujdesja e përfaqësuesve të kishës ortodokse në Durrës, të cilët gjithmonë janë bërë pjesë aktiviteteve të shumta që organizohen pranë kësaj qendre.